Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Kryeministri Albin Kurti garanton se qeveria në Kosovë është duke siguruar paqe dhe siguri për gjithë qytetarët pa dallime. Në këtë mënyrë është përgjigjur shefi i qeverisë në Prishtinë pretendimeve të presidentit të Francës Emmanuel Macron se Kosova është duke bërë lëvizje të njëanshme. Thirrja e kryeministrit Kurti është për një bashkëpunim të ngushtë me partnerat dhe Francën, që e konsideron një vend mik, aliat dhe partner shumë të rëndësishëm. Ne bëjmë sundim ligji rend publik njëkohësisht me paqe dhe siguri për të gjithë qytetarët pa dallim dhe në këtë aspekt duam edhe bashkëpunimin e ngushtë edhe mbështetjen ndërkombëtare, përfshirë këtu natyrisht Francën, të cilën e konsiderojmë vend mik, aliat e partner shumë të rëndësishëm edhe në Bashkimin Evropian edhe në NATO. Deklarata Macron erdhi gjatë një vizite dyditore në Beograd të njëjtën ku Ministria e Mbrojtjes së Serbisë nënshkroi marrëveshje me Francën për blerjen e 12 avionëve të rinj luftarak Rafael. Franca shpreh shqetësimin për lëvizjet e fundit të Prishtinës në drejtim të vendosjes së rendit të sigurisë në veri të Kosovës. Presidenti francez Emmanuel Macron gjatë vizitës në Serbi tha se Parisi është shqetësuar për lëvizjet e njashme të Kosovës, të cilat, siç theksoi ai, nuk japin sinjal të mirë, duke shtuar se vendi i tij do të vazhdojë të monitorojë me kujdes kushtet në të cilat jetojnë serbët në Kosovë dhe mbetet i përkushtuar për formimin e asociacionit. Në një konferencë të përbashkët me presidentin serb Aleksandar Vučić, Macron tha se normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është pjesë integrale e procesit të afrimit me Bashkimin Evropian, për të cilin u diskutua shumë në disa kryeqytete të Europës. Ai theksoi se çështja nuk do të zgjidhet pa kompromis nga të dyja palët dhe nëse nuk ka guxim politik për të arritur një marrëveshje. Në këtë kuptim ai përgjuzoi autoritetet serbe për vendimet e marra në fund të vitit kaluar për të filluar zbatimin e marrëveshjes së orit. Berlini është i shqetësuar për gjendjen e Kosovës, pasi ende nuk kanë arritur në garantimin e bashkëpunimit rajonal. Përfaqësuesi special i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, ka kërkuar kompromis dhe gatishmëri për koncesion në marrëveshje politike, të cilat, siç tha, nuk janë të lehta as për Serbinë dhe as për Kosovën. Ai ka theksuar se procesi i Berlinit është kyç për integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian dhe se pret rezultate konkrete përpara samitit të Berlinit që do të mbahet më 24 tetor, e që shënon 10 vjetorin e këtij procesi. In my position in the German government is the preparation of Berlin Process Summit, which will take place in October in Berlin. It will be the 10 years anniversary of Berlin Process. My position in the German government is the preparation of Berlin Process Summit, which will take place in October in Berlin. It will be the 10 years anniversary of Berlin Process. And Berlin Process was started to enhance regional cooperation. Një ndër punët e mia kryesore në qeverinë gjermane është përgatitja e procesit Berlinit. Do të jetë 10 vjetori i këtij procesi, i cili u nis për të rritur bashkëpunimin rajonal. Ideja është që 6 vendet e Ballkanit Perëndimor të afrohen me Bashkimin Evropian. Për këtë bashkëpunim rajonal është shumë i rëndësishëm, deklaroi Sarrazin. NATO paralajmëron Prishtinën. Ndihmës sekretari i përgjithshëm i NATO-s për operacionet Thomas Gofus, pas takimeve me krerin më të lartë të shtetit në Kosovë, shprehur se veprimet e pakoordinuara posaçërisht në veri të Kosovës mund të rrisin rrezikun për dhunë, e cila cënon sigurinë e të gjithëve duke përfshirë dhe trupat e KFOR-it. Siç e kemi thënë, veprimet e papritura dhe të pakoordinuara posaçërisht në veri mund të rrisin rrezikun e dhunës, deklaroi Gofus. Njeriu që këshillon sekretarin e përgjithshëm për forcimin e aftësive mbrojtëse, mbrojtjen e territorit dhe reagimin ndaj krizave, është shprehur se zgjidhja që çon drejt një paqe afatgjatë në Kosovë është ajo politike dhe jo shtimi i trupave ushtarake. Sipas Thomas Gofus, është thelbësore që Prishtina dhe Beogradi të përfshihen në mënyrë konstruktive në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian për të zgjidhur çështjet e mbetura. Kosova mbetet e përkushtuar për bashkëpunim të vazhdueshëm me NATO-n dhe KFOR-in për adresimin e sfidave në fushën e sigurisë, i ka thënë presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ndihmës sekretarit përgjithshëm të NATO-s për operacione Thomas Gofus. Në këtë takim kreu i shtetit rithekësoi objektivin strategjik të Kosovës për integrim në komunitetin euroatlantik, duke shprehur besimin se antarësimi në NATO do të kontribuojë për sigurinë dhe stabilitetin e gjithë rajonit. Ndër të tjera u diskutua për çështjen e hapjes së Rusi hibrid, ku sipas presidencës është në interes të gjithë qytetarëve pa dallime etnie. Megjithatë, sipas saj kërkohet hartimi një plani të përbashkët të zbatimit për hapjen e urës. Shqipëria garanton shtimin e trupave në Kosovë nëse është e nevojshme në kuadër të NATO-s. Pas takimit me homologun e Kosovës në Prishtinë, ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë Piero Vengu konfirmoi se shteti shqiptar nuk ka asnjë rezervë për rritjen e pranisë ushtarake në kuadër të NATO-s. Ndonse sipas tij, vendimarrja për këtë kërkesë duhet të vijë nga KFOR-i. Ne kemi shtuar që është e vërtetë trupat nga rritja e gatishmërisë fundit në kuadër të aleancës. Është një komandim i përbashkët dhe në kuadër të komandimit përbashkët ka një rishikim periodik që i bëhet situatës së sigurisë dhe në varësi të leximit përbashkët që do bëjë aleanca, padyshim që edhe Shqipëria
do t'i bashkangjitet nëse është nevojë. Ndër të tjera, ministri tha se Shqipëria e ndjen si privilegj të ndihmojë Kosovën që të kthehet në aktor që kontribon në siguri kolektive. Të gjitha kërcënimet, qoftë në leximin që ka Kosova për situatën, qoftë në leximin që ka dhe alianca ku padyshim ndërveprimi me NATO-n mbetet për ne një përparësi themelore. KFOR-i në fund-fundit është një instrument për siguri kolektive, është një instrument me cilin duhet ndërvepruar në çdo rrethan, pavarësisht leximeve të caktuara të situatave të caktuara. Këtë gjë e nënvizova padyshim edhe në takimin e sotëm, sepse padyshim Shqipëria në KFOR ka një kontribut të posaçëm dhe ndjejmë jo vetëm si përgjithësi shtesë, por edhe si një privilegj për të ndihmuar që Kosova në të gjitha përpjekjet e saj të kthehet në një aktor që kontribon në sigurinë kolektive. Ministri i Mbrojtjes EU Paqedon si ofron bashkëpunim Shqipërisë në industrinë ushtarake. Gjatë konferencës për shtypje, ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë Maqedon si nënvizoi se të dy vendet mund të bëjnë më shumë në fushën e mbrojtjes. Këtu, nga ndërtesa e Ministrisë së Mbrojtjes së Republikës së Kosovës, dua t'ua bëj të qartë të gjithë atyre aktorëve dhe forcave që kanë ndyshje se ne me Republikën e Shqipërisë, me ushtrinë shqiptare, kemi qenë dhe bashkëpunojmë në vazhdimësi për të përballur me çdo sfidë, me çdo rrezik edhe kërcënim që synon të cenoj trashëgimin, vlerat dhe sigurinë tonë të përbashkët. Thirrja e Maqedonisë është një ditë vende të jenë përkrah njëra tjetrës në Aleancën Veri Atlantike. Dhe synimi ynë do të jetë që bashkë me Republikën e Shqipërisë dhe me mbështetjen e saj të jemi në të ardhmen e afërt pjesë e NATO-s dhe pjesë e strukturave tjera euroatlantike. Ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë takon kreun e qeverisë Kosovës Albin Kurti dhe diskutojnë mundësitë e bashkëpunimit në fushën e mbrojtjes. Piro Vengu nënvizon se është i domosdoshëm ndërveprimi me aliatët për konsolidimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Në takimin të jetë të hapur të miqësor me kryeministin Albin Kurti vendosëm theksin në forcimin e bashkëpunimit në rrafshin e mbrojtjes, stabilitetin rajonal dhe ndërveprimin e domosdoshëm aliatët tan për një konsolidim të subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Investimet e përbashkëta në mjete dhe kapital njerëzor janë një kontribut në sigurinë kolektive, shkruan ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shprehur edhe një herë vendosmërinë për frenimin e ndikimit rus në Ballkan, kështu e vlerëson ministri i Mbrojtjes së Jugut Maqedonisë vizitën në Kosovë të shefit të CIA-s William Burns. Ministri maqedonisi ka ndarë pikpamjet e tij mbi çështjet kryesore të sigurisë referuar zhvillimet të shumta të kohës së fundit, por dhe planet e kapaciteteve të forcës së sigurisë Kosovës. Vlerësoi që mundësia për përshkallëzim në rajon do të mbetet e pranishme, për sa kohë mbetet e pranishme ideja e Serbisë për hegemoninë në Ballkan dhe përderisa kjo ide nga struktura shtetërore përkthehet operacionalisht përmes kërcënimit ushtarak dhe shfryzimit të grupeve jo formale të armatosura dhe të organizuara nga strukturat e sigurisë në Serbi, deklaron maqedonsi. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani akuzon Serbinë se po flembi vareza masive të civilëve të pafajshëm. Mbi 1600 të zhdukur me dhunë gjatë luftës së fundit në Kosovë, shumë prej tyre fëmijë ende mbesin plaga me thellë Kosovës, shkruan kreu i shtetit Vjosa Osmani, sipas asaj duke mbajtur arkivat e mbyllura pavarësisht marrëveshjes së Brukselit që e kërkon të kundërtën, Serbia po shkelte marrëveshjet e arritura. Në ditën ndërkombëtare të personave të zhdukur të Kosovës, kryeministri Albin Kurti akuzon Serbinë se nga mbarimi i luftës ka treguar mungesë vullneti për të lejuar gërmime në lokacione ku dyshohet se ka vareza masive. Shumica dërmuese apo afër 94% të atyre që u zhvarrosën dhe u kthyen si kufom në vendlindje, kjo ndodhi në muajt e fundit të vitit 2000 dhe përgjatë vitit 2001. Pra pas rrëzimit të Miloševićit në Serbi, në varrezat masive në Batajnic, Petrovo Selo edhe Peruçac. Thirrja e kryeministrit Kurti është për faktorin ndërkombëtar që të ushtrojnë trysnim mbi Serbinë, siç ka bërë për gërmime në Sandžak, të bëjnë trysnim mbi Beogradin që të merret një vendim i ri, të hapet arkive brigadës së motorizuar 37 të ushtrisë jugoslave. Të merret një vendim i ri dhe arkiva e brigadës së motorizuar 37 të ushtrisë jugoslave të hapet. Aty është e vërteta. Ne 13 lokacione në Kosovë po gërmojmë, mirë po shumë më shpejt dhe kolaj bëhet kur hapet ajo arkiv. Ne po kërkojmë jo hapjen e arkiveve thjesht në përgjithësi, atë doemos, mirë po kërkojmë edhe hapjen e një arkive fort specifike. Është arkiva e brigadës 37 të motorizuar të ushtrisë jugoslave, deklaroi Albin Kurti, kryeministri i Kosovës. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.
Së shpejti janë gati 2 kilometrat e parë të rrugës Shkublac. Zëvendës ministre e transportit dhe lidhjeve në Maqedoninë e Veriut, Kaltrina Zekolli Shaqiri, nëpërmjet një statusi në rrjetet sociale informoi se segmenti i parë pritet të hapet për qarkullim brenda 2 muajve të ardhshëm. Mëtej Zekolli thekson se për pjesën tjetër të autostradës po shqyrtojnë mundësinë e riprojektimit për të siguruar një zgjidhje më të përshtatshme dhe më të qëndrueshme. Ministri i Politikës Sociale, Demografisë dhe Rinisë në Maqedoninë e Veriut, Mona akuzat për nepotizëm. Fatmir Limani sqaroi pozitën e familjarit të tij duke pretenduar se emërimi ka ardhur nga qeveria e kaluar. Ato janë emërime me nga qeveritë cilët janë me mandat 4 vjeçar. Ne përpiqemi të gjejmë kuadër tjetër i cili i plotson kushtet dhe do të jetë njëri nga drejtorët e parë i cili do të shkarkohet nga unë. Do thotë mund të flasim për nepotizëm në rast se emërimin do ta kisha baron, po emërimin se kam baron, e kam bërë ministja të tjerë, qeveri tjetër, po kjo nuk e amniston atë që në një të ardhme shumë të afër në momentin që të plotsoj kushtet kandidati arshëm i Lëvizjes Demokratike, pra e i Zetit, ai do tjetë i shkarkuar dhe në vend ti do të emërohet tjetër. U shpreh Ministri i Politikës Sociale, Demografisë dhe Rinisë Fatmir Limani. Rritet bashkëpunimi mes Maqedonisë së Veriut dhe Kroacisë. Ministri i Shëndetësisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Arben Taravari, njoftoi në shkrimin e marrëveshje 4 vjeçare mes dy vendeve. Përmes saj, synohet këmbimi kuadrove, specializimi studentëve dhe transplantimi organeve. Tekstin e çan vendosim në transplantimin e organeve, edhe pse në Maqedoni transplantimet punohen prej vitit 1970 dikundi. Tashmë kemi transplantime të më shumë organeve dhe kemi vendosur bashkëpunim që disa pacientë të cilët kanë nevojë janë në listat të pritjes për transplantim të organeve, mundemi që me Republikën e Kroacisë bashkërisht, nëse ka nevojë e njëri prej shteteve ka që të zvoglohet lista e pritjes të pacientëve për transplant. Bota. Një pilot ukrainas u vra pasi avioni luftarak F-16 i prodhuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilin po drejtonte, u rrëzua vetëm disa javë pasi avionet e shumëpritur mbritën në vend. Forcat e mbrojtjes së Ukrainës nuk besojnë se pas incidentit qëndron gabim i pilotit. Piloti Oleksi Mes, i njohur si peshku i hënës, u vra në përplasje ndërsa zbrapsi sulmin error më të madh ndonjëherë nga Rusia kundër Ukrainës. Përplasja është duke u hetuar dhe ekspertët ndërkombëtar do të ftohen të marrin pjesë në hetim. Shtabi i përgjithshëm i ushtrisë së Ukrainës tha se avionët F-16 u vendosën së bashku me njësitë e raketave antiaerore në kundërpërgjigje ndaj sulmit rus. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky tha se forcat aerore të Ukrainës përdorën F-16 për të shkatruar raketat dhe dronët e lëshuar nga Rusia, hera e parë që në një zyrtar ukrainas konfirmoi se avionët po përdoreshin në luftime. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.